Bajnska dhe vendosja e përgjegjësisë së plotë për kryesit, kjo është ajo çka Parlamenti Europian si kryefjalë kërkon nga Serbia dhe raportues i ri kroat për Serbinë në Parlamentin Europian Toni Pikula në intervistë për agjencinë lajmeve Beta. Pikula, një socialdemokrat dhe politikan as pak fjalëbutse i përket Serbisë dhe rolit të saj destabilizues në rajon, ka kritikuar ashtu për Beogradin me të njëjtat tona dhe tani në rolin e ri të raportuesit në BE. Duke folur për sulmin e paraushtarak dhe terrorist në Bajnsk, Pikula kërkoi përgjegjësi të plotë për sulmin dhe vendosjen e kryetësirëve përpara drejtësisë. Kjo gjë që Beogradi deri më tani se ka bërë dhe për më tepër e ka shmangur me çdo kusht, Serbia duhet të insinjojë dhe kompletojë procesin e përcaktimit të përgjegjësisë për gjithë ata që përfshin në Bajnsk dhe të punojë për qetësimin e përhershëm të tensioneve në Kosovë, ka thënë eurodeputeti kroat. Pikula, duke folur për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, tha se është procesi kyç për të dyja palët në rrugën e tyre drejt Bashkimit Evropian, se si duhet të kristalizohet normalizimi i marrëdhënieve në rrafshin përfundimtar. Pikula ishte kësaj herë më i mjegullt, tha që konkluzioni duhet të jenë që palët e Kosovës dhe Serbia duhet të arrinë një pikë që nuk bllokojnë antarësimin në Bashkimin Evropian të njëra tjetrës, pikë e parë që është në marrëveshjen e Brukselit të vitit 2013.